Alba Story prezanton. Kur u martova për të dytën herë, mora një burr që kishte një djalë nga martesa e tij e parë. E djali i burrit kishte 21 vjet. Unë i kam njohur të dy këta që më përpara, por jo aq mirë. I njihja vetëm si komshenj, sepse i kam pasur në lagje, por se dija që djali i burrit ishte aq i lazdruar, e filloi të më ngacmonte që javën e parë pas martesës. Kur hyra në atë shtëpi të re, i kisha ende emocionet e fillimit. Ndihesha pak në siklet nga ambienti i ri dhe mundohesha të tregohesha e kujdesshme me gjithçka. Djali i burrit e vinte re këtë gjë dhe nuk e humbte rastin pa më ngacmuar me fjalë. Një mëngjes, kur burri sapo kishte dalë nga dera për në punë, unë po pastroja tavolinën e kuzhinës. Djali erdhi aty, u mbeshtet te kuzhina dhe me foli. A e di mirë se ku ke ardhur, me thaj. Ç'ne ti me babain tim gjithë kjo femër? Mua me erdhi papritur dhe me erdhi shumë turp nga ato fjalë. U skuqa dhe nuk dija çfarë t'i thosha, por ai nuk u ndal me aq. Babai të ka marrë sa për të bërë punë të shtëpisë. Ai rri gjithë ditën në punë dhe kur vjen, është aq i lodhur sa s'është i zoti as për muhabet. Ai ha buk, vjen tek dhoma dhe flet direkt. Ti vetëm lavatriçe dhe en do të lash këtu, më thaj. Në fillim ato fjalë me dukeshin thjesht si fjalë të një djali të lazdruar. Por ndërsa javët kalonin, e vërteta ishte se ato fjalë dolen plotësisht të sakta. Burri im nuk më kushtonte fare vëmendje. Përditshmëria e tij ishte e njëjtë çdo ditë. Punonte, kthehej pas dite vonë, hante darkën, e ulej para televizorit e pastaj shkonte të flinte. E unë rria zgjuar në heshtje. U mërzita shumë shpejt nga kjo jetë mbyllur. Një ditë në darkë i thash, e i kërkova që atë fundjavë të dilnim të dy diku, për një drek apo qoftë dhe për një darkë të thjesht jashtë shtëpisë. Të dielen e kam ditën e vetme të pushimit, më thaj. Dua vetëm të pushoj në shtëpi. S'kam nge të dal kafe. Dhe ashtu e bënte, nuk më nxirrte askund. Shtëpia ime u kthye në një vend jashtëzakonisht të mërzitshëm për mua. Djali e kuptonte këtë gjë. Ai e shihte se unë e kaloja të shtunën dhe të dielen duke fshirë oborrin ose duke rregulluar dollapët pa pasur asnjë lloj argëtimi. Një të shtune, ndërsa burri po flinte, djali me gjeti në korridor. Eja dalim bashk, më thaj. Behu gati se nuk shtyhet kështu në shtëpi. Njëherë refuzova, pastaj mendova se vërtet nuk kisha çfarë të bëja tjetër. U vesha dhe dola me te. Filluam të dilnim shpesh bashk. Shkonim në lokale pak më larg lagjeson. Pinim kafe, bënim xhiro me makinë. Ai ishte llafazan. Kishte energji dhe mua më bënte mirë që kisha dike për të biseduar. Njën nga ato ditë,
ndërsa po ktheheshim për në shtëpi me makinën e tij, ndodhi diçka tjetër. Ai ndaloi makinën në një rrugicë, fiku makinën, e para se unë të hapja deren, ajo hodh drejt meje dhe me puthin e buzë. Me zurin e befasi, e shtyva me njëherë me të dyja duart nga supet, e i thash të mos e bënte me kurrë atë gjë dhe e hapa deren e dola, e nuk e lejova të vazhdonte me tej. Nga ajo ditë mbrapa, ai nuk e përmendi më si gabim, por atë situatë ktheu në lojë. E sa herë që jemi vetëm në shtëpi, e kalojmë për njëri tjetrit, ai më thot duke përshpëritur: "Ma le puthjen e gjysëm." E unë si ktheja përgjigje. E kaloja me të qeshur, ose bëja sikur se dëgjoja, por në fakt unë isha penduar që e kisha ndalur. Burrim kishte disa prona jashtë qytetit. Ishin disa livadhe të mëdha që i kishte lënë pa rrethuar prej kohesh, por kishte oferta të shumta që t'i shiste. Shumë biznesmen donin që t'ja blenin, e unë doja të dija se çfarë ishin ato sepse nuk i kisha parë kurrë ato toka. Në mëngjes, ai tha djalit që duhet të shkonte patjetër t'i shihte ato tokat, sa për të parë nëse ndokush nga komshinët e atyre tokave i kishte shtyr kufejt e tyre. E me që se unë nuk kisha asgjë çfarë të bëja atë ditë, burri i that me merte edhe mua me vete sa për të ndëruar vend, e unë nise me makinë që në mesditë. Rruga ishte goxha e gjatë, nuk ishin aq pranë qytetit. E kur arritëm atje, ishin sa livadhe të mëdha, mbrapa tyre një mal, e pamja ishte shumë e bukur. Ishin livadhe plot me barë dhe asnjë shtëpi për rreth. Zbritëm nga makina e filluam të esnim në këmbë. Ai este përpara e po me tregonte me gisht drejtimet e pronës, me tregonte se ku mbaronte toka atyre e ku fillonte një kanal uji. Pastaj me kapi nga krahu e me tha ec para. E unë i thoja, unë s'dit nga të ec, është hera parë që vi këtu. Ai me thoshte, me mirë ti para, sepse unë kam çfarë shoh. E kështu, unë esja para për rreth 10 minuta, derisa arritëm në mes të livadhit të gjelbërt. Ai më tha të ndaloja. Unë u ktheva nga ai, e ai përsëriti të njëjtin veprim si atë ditë në makinë. U lëshua direkt drejt meje për të më puthur sërish. Këtë herë unë nuk e shtyva, e as nuk e bëra mundimin që t'i thoja ndal. Filloi të më puthte, e pas pak, ai e hoqi kokën dhe ndaloi puthjen. Ç'ke që nuk më shtyve, të pas ka ndryshuar mendja me thaj. Si bën edhe ti, i thashon, si kur s'ke parë gjë me sy asnjëherë. Ç'ke që unë dale tani? Eja pra, i thash, eja me puth. Ai u hodh sërish drejt meje, por e bëri me shumë nxitim, si dikush që do t'i bëj gjëra shpejt e shpejt nga padurimi. E unë e ndala përsëri. Pse shpejton kur puthesh, i thash? Me puth nga dal e me puth mirë. Ajo ndal, e unë u ofrova vetë këtë herë. E mesova se si puthet tamam, si puthet nga dal e pa nxitim. U ulem aty në barë, e u puthem të dy, në mes ati livadhi, ndërsa ai
Fillojte me lëdhatonte, nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund bëjeni videon like, a nëse nuk doni abonohuni ose bëni subscribe.